Mendoj se pak ma herët veç hyri debati do më hon atje të thebi, se në fund fundit nuk është debati të këto terminologi. Unë prapë qëndroj ides që do më terminologia du t'i përshtatet fakteve. Pik sush me rëndësi nëse rezulton aja me fyri ose nëzitje dhunës, o e parëndësish, mi relevant, aja shkenca o shkenc. Mirë po, problemi konsideraj, problemi kryesor në raport me përshkrimin e kohës perandorisë osmane në historinë dhe historiografinë shqiptare, është, në fakt, a është korrekte, a është gjallë e aqizi sa e përshkrim historia shqiptare. Unë konsideraj që kena problemet më dhajana, përshkak se gjithë e dim, domon që gjithë komplet struktura ose individet, patriotët shqiptarë, të historisë shqiptarë, ata më të shumit, që na i majmë pjedestalin më të lartë, domon janë shërbys të asaj perandorie, dhe një pjesë e madhe prej tyne nuk kanë pas probleme atë perandori, nuk janë persekutu. Thash një pjesë e madhe. Po flas një pjesë, shiko. Thash të gjithë i kanë shërby shtetasit e perandorisë. I kanë shërby perandorisë. I kanë shërby perandorisë. Dhe këtanë moment fundit, kanë pas funksionet lartë. Moment fundit, sepse të territorit shqiptare ka qenë pjesë e perandorisë. Kanë pas, po. Dhe përfaqësues dhe populli shqiptar kanë qenë si Ismail Qemali. Desha me do. Ismail Qemali një nga pozitat që ka mbajt ka qenë edhe kryetar parlamentit Osman, apo jo. Do më thonë, ka mbajt pozitat larta, edhe nuk është persekutu dhe ma prej perandorisë, ose e kena, së është vetëm Ismail Qemali, e kemi rektorin e partë Universitetit Stambolit Hasan Tahsinin, e kemi krye arkitektin e partë perandorisë, arkitekt Sinanin, e kemi themelus shteteve në kodrët perandorisë me Metali Pashën, kemi madje edhe general shqiptar me rastin e pushtimit Konstantinopojës, që historiografia jonë edhe historia jonë nuk në ofron kërkush. Kërkund, do më anusht, unë e kësha përmen, zëpënush pashoj. Po, unë po përmen një shqiptar. Kjo është pikrisht se del një kontradikt. Del një kontradikt, do më si bëhet që herojt i kanë shërby djallit, në ndërku janë herojt tonë. Nuk jemi shumë dakord. Unë po dhe jap mendimin tim, edhe du t'ja vetëm diagnozën pse ka ndohë. Kjo nësëm dhe janë vetëm një minut. Jo, shumë jo s'kemi ko. Vetëm një minut, shkurt. Unë konsideroj që kjo është për shkaqe ideologike, për shkak se historia, historiografia shqiptarë u zhvillu mas shumë t'in është organizu, u konsolidu në gjysme e 2. shekullit 20, në gohën e sistemit monist-komunist në Shqipëri, edhe në Verogja për të ngrit mitin e vetë, i është dosh me ngrit mite edhe për patriot e maherëshëm për të pas para ardhës, e ma ndej është dosh edhe me kriju kulqetra dhe kësisoj do më honë ka ndodhë që është demonizu, katë sa është demonizu për andërja osmanë.